sot në Boeing. Regjizori Enke Fezullari na tregoi për situatën aktuale në Athinë dhe për projektet e lëna përgjysëm. E premtja e shenjë në regji. Po. Është një ditë e cila është një ditë e cila si e kanë traditë mos hajnë mish edhe është një ditë si të më shumë e rëndë për ortodoksinë dhe për domethënë persona pos person në të premten e shenjë njeriu duhet haj hudhra dhe qep u qel keni erë ju të premten e shenjë shenjë zeza. Niko Gjeta na foli për turizmin në veriun e Shqipërisë dhe për lumin e Shalës. Them të drejtë nuk kam tentu me kontaktu me Trumpin, por nuk ka la një zgjidhje dhe qëpin e karantin. Miru papshin! Shqipën e në orën! Në ndihni çdo ditë në orën 10 deri në 12 në Boeing 104.6, në Radio Travel dhe në Premium Channel.